Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, kam sjell recetën e samunave të mbushur me sugjuk të pjekura me saq në një përgatitje thjeshtë, bëhen shumë shishëm, besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen, në fillim përgatisim brumin, mori një imë të madhe dhe në të hedhim 450 ml me ujë të vakët, shtoj një luk gjelle me sheqer dhe një katrore me maja buke apo në qofë se përdoni maja të thotë dhe përdoni një luk e gjysmë të gjelles e coptoj kështu. Tash e përzi majën e bukës kështu që të tretet një besoj se është mjaftueshëm. Ja shtojm 50 ml me vaj, nevojitën shumë pak për bërës, për përgatitje, përzi masën dhe i shtojm një, masat e millit asnjëherë nuk dihen fikse, do na duhen diku rreth 700 gram, mirë po dhe shtojm gradualisht në këtë mënyrë që ta kontrollojm trashësinë dhe ja shtojm një lugë e gjysmë të mesme me kret. Dhe masën në fillim dhe përzim me luk, shtojmë pjesën tjetër. Shtojmë përsërimin dhe masën tash dhe punoj me dorë. E punoj shtu për disa minuta, duhet formohet një brum i butë djerësa brumit shkëputët nga dora. Kam punuar brumin mirë, kam fitu një brum të butë, tash e në kundodhë brumi e mbuloj dhe lojmë që masa e brumit të dyfishohet rrëth 50 minutave. Masa e brumit është dyfishu mjaftushëm, tash e largoj nga ena, është bërë një brum shumë mirë, dohet fije, hedhe mirë dhe e kaloj brumit. Vërejhet një brum shumë i mirë. Mundohem ta kaloj termosën. Tash brumin do e punojm pak, t'ja japim një fund të lëmuar. Dhe brumin do e ndoj në 8 pjesë të barabarta. Se cilës pjesë brumit mundohem t'ja jap masim e lehtë, hedhi mirë sa herë që ka nevojë. Tash se cilës pjesë ja ja formën e një kulaqe duke rrokollis kështu në mirë. Mënyrën e një gjithë pjesëve brumit ja ja formën. Gjithë pjesëve të brumit ja kam dhënë formën e kulaqeve. Shimbuloj me një pecet kuzhine dhe i lëm që të pushojnë për 6-7 minuta. Kanë pushu mjaftushëm, ja largojmë pecetën e kuzhinës dhe tash fillojmë që të bëjmë hapjen. Hapjen dhe bëjmë kështu me anë të duarve, kështu me gishta. Ja japim një masi dikon rreth 3-14 cm dhe pak dhe besoj se është mjaftushëm. Mundohem të jep trashësinë e një dhe tash ja formoj një rreth si të pitëve. Kështu nga të gjitha anët mundohem formën rrethore të jep. Besoj se është mirë. Mënyrën e njëjtë veprojmë me të gjitha, duke i hapë kështu në masinë e njëjtë dhe duke ja kthyer një rreth si të pitëve. Edhe pak, besoj se është mjaftueshëm. Në mënyrën e njëjtë veprojmë dhe me kuleç tjerë. Kthejmë rrethin. Mënyra e njëjtë vazhdon tutje.
Kemi formuar gjithë pitolkat, tash do i vendosim në tepsi. Tepsien e kam dyer me vaj dhe si përvojit hedhi mill që t'ja ja bash atëshien tradicionale. Dhe i vendosim shto pitolkat në mill. Pasi pitolkat i kam vendosur në tepsi, sipër do ju hedhi kashkavall të bërë në rende. Kashkavall qumshti pa tjetër duhet të ken. Mosat e kashkavallit do ja hedhni si pas dëshirës. Do shtoni më shumë më pak varet se si e doni. Tepsi cila mbrenci i hedhi. Ju kam vendosur kashkavall, se për kashkavallit vendosi sugjuk. Kështu në këtë mënyrë të këtë gjitha vendosi. Kam vendosur dhe sugjukun në mesin e se cilës hedhi nga një vizë. Në mbrenci, në mënyrën e njëjtë, hedhi vezë të këtë gjitha. Pjekjen do e bëjmë me saq, do e pjekje rrëth 15 minuta duke kontrolu vazhdimisht në qovë se pjekjen në shporekin elektrik, tërë do pjekjen temperatur 220 gradë rrëth 15 minuta. Sa munat janë pjekur, i kam kontroluar vazhdimisht, ja largoj saqin. Sa munat ka një aromë shumë të mirë, tash i largoj nga zjarri. Kemi larguar nga zjarri. Dhe nga pjesa e poshme janë pjekur shumë mirë. Ka një aromë jashtëzakonisht të mirë. Tash i mbuloj kështu me një pecetë kuzhine. I lojnë pak që të shtohen dhe janë gati për konsumim. Sa munat janë ftohur pak, ja largojnë pecetën e kuzhinës. Ka një aromë jashtëzakonisht të mirë, marrin një dhe ndojnë dhe ta shohin se si ka dalë në mes. Vërtet ka dalë shumë e mirë. Gjithë ju motra që përgatisni në këtë mënyrë sa munat të mbushur me sugjuk, dhe të pjeku me saq, ju bëfshin mirë, ju falinderit që ndoni ku vazhdimish për recetat e mija, jep një komentet bukra, mirë mbeqin nga sofra shqiptare, deri në recetën e radhës.